Rastet e aksidenteve në vend po posojnë rritje pasi për muajin tetor sipas Instat numërohen 127 aksidente rrugore nga 108 aksidente të ndodhura në muajin tetor 2020, duke u rritur me 17.6% krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit të kaluar. Në aksidente rrugore përfshihen shpesh edhe mjetet e transportit publik, siç janë autobuzat. Qytetarët Dursak, të pyetur në lidhje me sigurinë e të lutuarit me mjetet e transportit publik ndër qytetas, thanë se nuk dihen të sigurt kur ju duhet të lutojnë gjatë. Po dhe ndihem e s'ndihem, tashti, kur jemi jashtë, kur shkojmë larkë, para ndihem fort. Edhe autobuzat nuk janë fort të rregulla, pa kontrollume, pa të koliduar, sot a bo biznes, kush mund me kap rrugët, kush mund me përfitu, zë me didi për jetë njëri e zë. Arrojnë, asrojnë njërë, zavritën. O i shalën në rujtë zoti. Aja është kërësorja. Nuk munguan as qytetarët që u shprehen se ndjen të sigurt pasi autobuzat janë i vetmi mjet në dispozicion të tyre. Ndjen, pëse së ndjen, shumë njërë. Sigurt se me qatë dhe shkosh? Po, e bëj shpesh. Edhe ndjen i sigur. Êshtë mjet i sigurt? I sigurt, po, dhe rritë anë i skandot në gjë. Sigurt njen, sigurt. Ka raste që mund të ketë defekta. Pjesa e rrugës është e sigurt. Tani sigurisht nuk kemi as kur ecim rrugë, më në autobus. Kështu që ka ca gjëra që duhet i marrësh përsipër, sigurisht në rrugë, sigurisht në autobus, sigurisht në makinë. Po sipas Instat, në Durrës numri i aksidenteve për periudhën janar tetor 2021 janë 96 aksidente me dëme vetë materiale dhe 17 me pasojë humbje jete.